Përshëndetje të nderuar teleshikues të Drita Televizion dhe të mi së bashku në këtë edicion informativ ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas lajmit që u publikua në media se një shqiptar në Britaninë e Madhe u mbajt për 15 orë në qeli, pasi efektivët britanik ngatruan çajin e malit me marijuanë. Rama shkruan se kjo është një situatë dëshpëruese dhe se persekutorët e piktorit Agi Magaj duhet të mbajnë përgjegjësi. Kryeministri i vendit Edi Rama përmes Twitterit ka reaguar lidhur me rastin e një shqiptari që u mbajt për 15 orë në qeli, pasi efektivët gatruan çajin e malit me marijuanën. Rama shkruan se Britania nuk mund të tregojë respekt për komunitetin shqiptar me veprime në vend të fjalëve, si mund të presim bashkëpunim të suksesshëm midis qeverive tona. Ai shton se kjo situatë është dëshpëruese dhe persekutorët e agimit duhet të mbajnë përgjegjësi dhe se Andi Hoxhaj është një antar brillant i komunitetit shqiptar. Ju bëj thirrje ta lexoni të plot dhe ju falenderoj shumë autorëve të asaj historie të trisht, jo vetëm në emër të agimit edhe shqiptarëve, por për të vënë në dukje vështërsitë me të cilat përballen njerëzit e guximshëm që kanë emigruar në këtë vend të madh. Shqipëria është plotësisht e përkushtuar për të ofruar gjithçka që është e nevojshme për një luftë të suksesshme kundër rritjes kriminale. Megjithatë, nëse Britania nuk mund të tregojë respekt për komunitetin shqiptar me veprime në vend të fjalëve, si mund të presësh bashkëpunim të suksesshëm midis dy qeverive? Të gjithë e dim përgjigjen, por ajo që nuk jam i sigurt është se si miku i im Rishi Sunak do të përballej nëse një shtetas britanik do të arrestojë në Shqipëri për bartjen e çajit anglez dhe do të akuzojë si tregtar droge. Kjo situatë është dëshpëruese dhe persekutorët e agimit duhet të mbajnë përgjegjësi. Andi Hoxhaj është një antar brillant i komunitetit shqiptar që jep drejtësi në Britani, ndërsa Agimi është një piktor shqiptar punëtor që luajn shtëpi për britanikët. Çfarë po shkakton një padrejtësi kaq të rëndë në Britani që këta individë virtytshëm të vuajnë kështu, shkroi Rama në rrjetin social Twitter. 53 vjeçari shqiptar Agim Agaj me profesion piktor u mbajt për 15 orë në polici pasi u arrestua nga efektivët britanik, të cilët i gjetën në makinën që po dritonte çaj mali dhe ngatruan atë me marijuanë. Ai u lirua më pas pasi nuk kishte asnjë provë. Ish-kryeministri Sali Berisha ka prezantuar të shtunën kandidatin e koalicionit Bashk Fitojmë për zgjedhjet vendore të 14 majit në Bashkinë e Dibrës, Ismail Luka. Gjatë fjalës së tij, Berisha nuk ka kursyer akuzat ndaj qeverisë Rama, duke thënë se Skavica është një projekt i korruptuar që duhet ndaluar me votën e lirë të zgjedhjeve vendore. Në Dibër, ku prezantoi kandidatin e opozitës për zgjedhjet e majit, ish-kryeministri Sali Berisha bëri përgjegjëse qeverinë për shpopullimin e vendit. Ai tha se as luftrat nuk i kanë larguar shqiptarët sa regjimi i Edi Ramës. Ne jemi në një rrokullisje që kur smahet mend. Dibra po paksohet e shkretëtohet me një shpejtësi të rrufeshme. Po kështu Shqipëria, po kështu Shqipëria. Kur ndonjëherë në historinë e këtij kombi, nga këto troje, nga ky vend, nuk janë larguar në 8 vite mbi 33-35% e shqiptarve, asnjë luftë, asnjë betejë, asnjë fatkeqësi, as lufta e parë botërore, luftat ballkanike, as lufta e dytë botërore, asgjë nuk ka për zënë shqiptarët nga trojet e tyre saç ka për zënë ky regjim 8 vite. Berisha u ndal dhe te projekti Skavicës do bëri thirrje Dibranëve të refuzojnë sipas Berishës ndërtimin e heceve që do të përmbysin mbi 30 fshatra dhe largon nga toka dhe shtëpit 20.000 banor. Çfarë ndodh në Dibër? Janë vërsulur të mbysin Dibrën. Çfarë është Skavica? Është varri i Dibrës. A do pranojmë ne të bëhemi mortor në varrimin e saj? Po pse do varrosim ne Dibrën? Të fundosin 37 fshatra. Të largosh 20.000 banor, çfarë mbetet në Dibër, më thoni ju mua? E gjitha vepër korrupsioni, e gjitha vepër hajnie. Akuzat Berisha ngriti edhe për rrugën e Arbrit, të cilën tha se qeveria e tij e la gati në projekt dhe financim, por dyshimet i hodhi tek tuneli, prej 8 vitesh ka mbetur i papërfunduar. Ndoqen projekt i vjetër. Projekti i vjetër është ky që ta dini. Projekti i vjetër, tuneli Murrizit nuk mund të çpohej aty ku ishte parashikuar. Kompani dhe filluam projektin, do grihej tuneli 100 metrë më lartë. Në kod, aty kompania, pas studimit, na garantoi se çpimi është i sigurt. Kurse këta e përzun kompanin, e përzun se nuk bën dot pazare me te. Zgjedhjet e majit, Berisha i cilësoi zgjedhjet e jetës.
Deputeta e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi publikoi sërish të tjera pamje që tregojnë se kontrata e nënshkruar për incineratorin e Tiranës nuk zbatohet, ndërkohë që vjedhja me fondet publike vazhdon rregullisht. Kryemadhi sfidoi kreun e qeverisë Edi Rama, por indirekt edhe drejtuesin e SPAK, që të hapin dyert incineratorit të Tiranës për publikun. Deputetja e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi ka folur sërish për incineratorin e Tiranës duke thënë se mbetjet as nuk trajtohen, as nuk diqen, vetëm groposen primitivisht, ndërkohë që nga taksat e qytetarëve, incineratori merr 29 euro për tonë për shërbimin e trajtimit të mbetjeve. Droni së vërtetës që filmoi për 180 ditë në 17 janar u tregoi të gjithë shqiptarëve, të cilët panë me sytë e tyre se çfarë ndodh në Tiranë, që me grumbullimin e mbetjeve në një kamion të vetëm, edhe pse qytetarëve ju kërkoheshin që të diferencoheshin ato. Por edhe pan faktin më skandaloz se në sharr mbetjet as nuk diferencohen, as nuk trajtohen, lëre më të digjen për të prodhuar energji, por vetëm kapsulohen. Sot 75 ditë më vonë, ku pagesat e Erion Veliaj për inceneratorin kanë vazhduar. Atje vjon i njëjti skandal i vjedhjes haptazit të parave të shqiptarëve. Kryemadhi u shpreh se edhe një ditë më parë janë marrë pamje nga Ashara, ku tregohet se diferencimi i mbetjeve nuk u ndoll, edhe pse inceneratori i Tiranës ka marrë minimalisht 2 milionë gjysmë euro për 75 ditë. Ja pra që diferencimi i trajtimit të mbetjeve nuk ka ndodhur. Ja pra që djegja e mbetjeve për të prodhuar energji nuk ka ndodhur. Ja pra që pagesa 29 euro ton nuk shkon për të marrë nga inceneratori Tiranës shërbimin e kontratës koncesionare, por ato para kthehen në mënyrë tjetër tek Erion Veliaj, që i bën këto pagesa dhe qeveritarëve të tjerë. Kryemadhi tha se asnjë nga zyrtarët e lartë nuk ka për të shpëtuar nga forca e ligjit, pasi pamjet të dronit të 17 janarit 2023 i kanë zyrtarisht organet e drejtësisë. Ajo shtoi se droni dhe faktet do të vijojnë të ulë rastin për inceneratorët dhe si çdo përpjekje apo intimidim apo blerje të drejtësisë do t'ia bëjë publike. Vijimet e tjera informacione, një 31 vjeçar është arrestuar pasi është kapur duke transportuar heroin me makinën e tij, ndërsa në kërkim është shpallur një bashkëpunëtor i tij. Armando Papa u arrestua nga uniformat blu, teksa transportonte 41 kg e 700 gram heroin me makinën e tij në drejtim të aeroportit të Rinaset. Armando Papa, 31 vjeçari i arrestuar për më shumë se 41 kg heroin, ka kyçur gojën parajtuesve gjatë dëshmisë së marrjes në pyetje. I riu nuk ka treguar asgjë mbi bashkëpunëtorët e tjerë të mundshëm dhe as destinacionit për ku ishte nisur për dërguar lëndën narkotike. Papa është ndalur nga policia për kontroll në rreth rrotullimin e aeroportit dhe në bagazhin e makinës i është gjetur e fshehur lënda narkotike, e ndarë në 62 pako, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale së bashku me automjetin dhe një mjet prerës. Papa është banues në fush kuqe të Kurbinit. Sasia e heroinës së sekuestruar ka vlerën e mbi gjysmë milion euro në treg, nëse do të ishte shitur. Burimet nga policia bëjnë me dije se origjina e lëndës narkotike dyshohet se ishte nga Turqia. Armando Papa rezulton me precedent të tjerë penal në fushën e drogës. Dhe jo vetëm, bashkëpunëtori i tij shpallur në kërkim iniciale të RG me origjinë nga Sukthi, ka qenë në një tjetër makinë gjatë momentit të ndërhyrjes së arrestimit dhe ka mundur të largohet. Policia po punon ndërkohë për lokalizimin dhe arrestimin e tij. Grupi hetimor dyshon se heroina ishte gati për të shitur në treg, kryesisht në Tiranë, pasi kohët e fundit në kryeqytet të shtuar ndjeshëm për durimi heroinës. Le të ndjekim parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshtje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 3 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 18 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare, një dirë në 12 metër për sekund në drejtimin veri përndimor, që ka do të bëjë që të kryohen dallgësime deri në 4 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 10 deri 18 gradë Celsius, Kukës 3 deri 7 gradë Celsius, Peshkopi 7 deri 14 gradë Celsius, Tiranë 10 deri 17 gradë Celsius, Durrës 12 deri 17 gradë Celsius, Kavaj
12 deri 18 gradë Celsius, Elbasan 10 deri 16 gradë Celsius, Berat 10 deri 15 gradë Celsius, Korç 4 deri 10 gradë Celsius, Vlorë 13 deri 17 gradë Celsius, Gjirokastër 7 deri 13 gradë Celsius, Sarandë 9 deri 14 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 3 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 15 gradë Celsius. Era do të fryrë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 6 deri 15 gradë Celsius, Podujevë 4 deri 13 gradë Celsius, Skënderaj 3 deri 13 gradë Celsius, Pej 6 deri 12 gradë Celsius, Prishtinë 5 deri 13 gradë Celsius, Gjakovë 6 deri 13 gradë Celsius, Malishev 6 deri 12 gradë Celsius, Gjilan 6 deri 13 gradë Celsius, Ferizaj 4 deri 12 gradë Celsius, Kaçanik 5 deri 12 gradë Celsius, Prizren 3 deri 11 gradë Celsius. Të nderuar televizionistë, Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të takohemi në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.